Shqipëria ka miratuar planin kombëtar të veprimit për personat me aftësi të kufizuara 2021-2025. Plani ngrihet mbi 8 politika kryesore ku përfshihen ofrimi aksesit të barabartë në shërbime dhe informacion për personat me aftësi të kufizuara, garantimi I aksesit të barabartë në sistemin e drejtësisë, rritja e pjesëmarrjes në tregun e punës dhe nxitja e mundësive të barabarta për punë, ofrimi I arsimit gjithëpërfshirës për të gjithë fëmijët me aftësi të kufizuara. Përmirësimi cilësisë së jetës nëpërmjet shërbimeve, përfitimeve të aksesueshme, të përballueshme financiarisht. Realizimi një kujdesi shëndetësor të aksesueshëm e të përballueshëm. Garantimi përfshirjes së plotë të personave me aftësi të kufizuar në jetën publike dhe politike në Shqipëri. Krijimi I sinergjive nëpërmjet institucioneve për nxitjen dhe monitorimin e të drejtave të tyre. Kostoja për zbatimin e këtij plan veprimi është afërsisht 1.5 miliard lek dhe parashikon mbulim nga dy burime kryesore. Buxheti I shtetit dhe donatorët. Shqipëria sapo ka përmbyllur zbatimin e plan veprimi 2016-2020. Ali Plaka, zëvendës presidenti I shoqatës së para dhe tetraplegjikëve dhe kryetari I degës Tiran, thotë se një pjesë e mirë e detyrave të përcaktuara në të, duke nisur nga aksesueshmëria apo shërbimi shëndetësor, nuk janë zbatuar. Invalidët para dhe tetraplegjikët janë pajisur me motorra, me bicikleta. Do hypin autobus, këtu do dalin vonë. Nuk hypet me këtë karrocë në autobus. Pse? Do të mbajnë tre veta para, tre veta mbrapa. Duke pas rampën e vetë si që ka Europa. Në për institucione, duke të ketë rampa. Me shku mi farmaci tani unë, më në gjitur, për dy se të balë nuk gjitë me të. Pes gjithë përdura, pes gjithë shkallë. Ilaqet kërësore të jepën falas. Jo ilaqe falas, aspirina, analgina, bon 500 lek djetra. Një qëtësuse, kolone sisteme, që kam putë kolonë mi njerë, me 4-7-7-ës, kushton mbi 200 mijë lekë. Mungesën e konsultimeve mes institucioneve dhe përfaqësuesve të shoqatave e sheh si pengesë për realizimin e planëve primeve, pa të cilat sipas tij, Shqipëria nuk mund të hyjë në Europë. Grupi I interesit jam unë që mbuloj këto. Nuk je ti, nuk mund mbulosh ti mua. Grupi I interesit. Sepse jam unë bashkëvujtës, nuk je ti. Duhet pyetën bashkëvujtësit, kryetar, veprit, paplegjikët, si do hyjë në Europë ti? Pa plotësuar kushtet invalidëve. Nuk pranon Europa. Në plan veprimin e sapo miratuar janë publikuar gjithashtu të dhëna mbi progresin e plan veprimit 2016-2020. Një nga të drejtat themelore të personave me aftësi të kufizuara është e drejta e punësimit. Gjatë 4 viteve të kaluara vërehet angazhimi strukturave për përmbushjen e kësaj pike, ndonse shifrat mbeten ende të ulta. Me shqetësim shihet gjithashtu numri pamjaftueshëm I qendrave komunitare për personat me aftësi të kufizuara mbi moshën 25 vjeç, të cilët jetojnë në spitale psikiatrike. Ndërsa vlerësohet investimi I Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale për ngritjen e dy shërbimeve të reja me fokus jetesën në komunitet të personave me probleme të shëndetit mendor, të hospitalizuar për një kohë të gjatë në spitalet psikiatrike, një në Korçë dhe një në Kavaj. Plani kombëtar I veprimit për personat me aftësi të kufizuara 2021-2025 u realizua me asistencën teknike të dy ekspertëve vendas të UNDP-s si pjesë e programit të përbashkët të kombeve të bashkuara. Askush të mos mbetet pas, që zbatohet në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale dhe mbështetet nga qeveria zvicerane.